Monika Kryemadhi nxjerr emrat e tradhtarëve të partisë. Nuk ka për t'ua falur asnjëri. Tradhtar. Kështu u shpreh kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi. Sa i përket kandidatëve nga lista e kësaj partie që pranuan të marrin mandatin e deputetit pas vendimit në blok të opozitës për të hequr dorë nga mandati i deputetit. Gjatë një takimi me Komitetin Drejtues Kombëtar të Lëvizjes Rinore për Integrim, Kryemadhi tha se kandidatëve në listat e zgjedhjeve parlamentare të 2017-s i është bërë presion nga qeveria për të pranuar mandatin. Falenderoj kandidatët e LSI-s që nuk ujoshën nga aparat e drogës, që ndruan përballë çdo presioni. Ata që kontaktojnë kandidatët e LSI-s mos guxojnë t'ju afrohen, se të gjithë i mbajnë mend. Kur ishin në pushtet, nuk i hapnin telefonin njerëzve të LSI-s, por përkundrazi i keni rrjepur ata. Një shprehje popullore thotë: ujku që i menenderon, por zakonin se haron. Ne e dim shumë mirë. Ata që kërkojnë të përdorin emrin e LSI-s janë të kujdesshëm se nuk ka për t'ua falur asnjëri. Logoja e LSI-s është simbol i pacënueshëm. Mëkatet e njerëzve që hyjnë e dalin në listat tona, ne do t'i paguajmë. Tradhtin e përdorin të gjithë, por tradhtarin asnjë nuk e do, tha Kryemadhi.